Clyde Merkaj në kërkim ndërkombëtar për llogaritë të dosjes Çopja është arrestuar të mërkurën e 16 tetorit në Rom. Arrestimi i Merkajt, që akuzohet se pastronte paratë vëllezërve Franz dhe Hajdar Çopja, është bërë me qëllim ekstradimin drejt Shqipërisë. Paralelisht me masën e arrestit, më herët shkalla e parë dhe gjykata e posaçme e apelit la në fuqi masën e sekuestros për pasuritë e Erben Lamçës, Arion Ormenajt, Clyde Merkajt, Manjola Hysenajt, të shoqërisë Elba Beton të Hotel Demis të ish vilës Gjuta e tjerë. Sekuestrot u vendosën pas operacionit të ndërmar nga prokuroria e posaçme më 31 korrik, ku kërkoi arrestimin e 33 personave, por që u arrestuan vetëm 11 prej tyre, ndërsa për dy të tjerë u komunikua akuza në burg pasi janë arrestuar më herët për vepra të tjera penale. Kush është Clyde Merkaj? Në shtator të vitit 2020, Clyde Merkaj po planifikonte një udhëtim në Dubai për të siguruar financime të bollshme për zgjerimin e biznesit të tij të ndërtimit në Tiranë. Aso kohë vetëm 31 vjeç, Merkaj po ndërtonte përmes kompanisë të themeluar prej tij një kompleks vilash luksoze në Lundër, zonën e pasur të periferisë që rrethon kryeqytetin shqiptar, por ambicet e tij ishin më të mëdha. Ndërsa po negocionte për blerjen e dy trojeve të kushtueshme në Tiranë, Merkaj kuptoi se kishte nevojë për më shumë para. Ai u drejtua për ndihmë Franz Çopjes, një bosi shqiptar të trafikut ndërkombëtar të kokainës, i njohur ndryshe edhe si Franz Gergeli. Merkaj akuzohet se komunikonte me Çopjan përmes aplikacionit Sky dhe kishte informuar më parë atë për planet e tij të biznesit. Komunikimet përmes aplikacionit Sky mes Clyde Merkajt dhe Franz Çopjes janë pjesë e një vendimi voluminoz të gjykatës së posaçme për mas sigurie ndaj organizatës kriminale Çopja, e akuzuar për një seri vrasjesh me pagesë, trafikimin ndërkombëtar të sasive të mëdha të kokainës, si dhe pastrimin e parave me burime kriminale. Përveç konflikteve të përgjakshme, këto komunikime ekspozojnë gjithashtu disa shembuj të kufizuar të një fenomeni që besohet se është shumë herë më i parahapur mbi pastrimin e parave të narkotrafikut në kullat dhe komplekset e ndërtimit në Tiranë. Dubai në Emiratet e Bashkuara Arabe njihet si parajsë penale për një sër figurash të krimit të organizuar shqiptar, të cilët u fshehën atje për të shpëtuar arrestimeve apo atentateve nga grupet rivale. Franz Çopja besohet se qëndroi në Dubai nga viti 2020 deri në dhjetor 2023, kur u ekstradua në Belgjik si urdhërues si një vrasje për prishjen e pazareve të drogës. Hetuesit besojnë se ai dirigjoi nga Dubai një ushtrim me njerëz për të pastruar parat e tij në Shqipëri, si dhe negocioj marveshje biznesi që e bënin atë një investitor të fshet në projektet e ndërtimit në Tiran. Gjatë vitit 2020, kohë së cilës i përkasin bisedat e zhvilluara në Sky, Çopja dokumentohet këtë cilë në Shqipërit paktën 7.5 milion euro të thata, të cilat u investua në ndërtimin e një palati pranë qendrës spitalore universitare në Tereza, në blerin e apartamenteve të shtrejnëta, në disa prej kullave të Tiranës, si dhe dy vilave në kompleksin Mandarin Drive, pas qendrës tregtare Tege ndërtuar nga kompania e themeluar nga Merkaj. Një sasi më e madhe prej 15.4 milion eurosh dyshohet që të jetë investuar një vit më vonë në blerjen e lingotave të arit nga Çopja. Sipas Europol, agjencisë ligjzbatuese të Bashkimit Evropian, që koordinoi operacionin e goditjes së grupit Çopja në fund të korrikut, kjo organizatë përdorte transaksione komplekse për të pastruar paratë gjeneruara nga aktivitetet e paligjshme. Mes të arrestuarve është edhe një pastrues parash me qendër në Tiranë, i cili u ofronte shërbimet e tij disa grupeve të tjera kriminale të nivelit të lartë, të angazhuar në nivel ndërkombëtar në vrasje, korrupsion dhe trafik droge në shkallë të gjerë, deklaroi Interpoli. Pastrimi i parave nga klani Çopja. Përveç sipërmarrësve të ndërtimit Franz Çopja, përdori edhe persona të tjerë për operacionet e tij të pastrimit të parave në Shqipëri. Dy prej tyre dyshohet se ishin pronarët e një pike të këmbimit valutor Bolika, Çimi dhe Keni, përballë Bankës së Shqipërisë, Bashkim Lika dhe Maklen Mici, të cilët akuzohen se e përdornin biznesin e tyre si bazë financiare për organizatën kriminale Çopja. Prokuroria akuzon Micin se si përdorues i pikës së këmbimit valutor, ka mbajtur në një rast në këto ambiente 2.3 milion euro, të cilat i përkisnin Franz Çopjes edhe një pjesë e cilave janë tërhequr nga Erben Lamçja.